dansat și morga eu ca să nu te ministri. Ce? Ce te-ai Shtatori është një datë që na mbledh çdo vit. Është një datë që në fakt sa më shumë kalojnë vitet, aq më shumë forcohet kujtesa, por aq më shumë forcohet dhe detyra jon që kujtesën e përcjell nga brezat, t'ja u lëm më trimve. Janë momente të rëndësishme historike kur Shqipëria, por edhe Gjirokastra ju bashkua forcave antifashiste për atë që u quajt lufta e dytë botërore dhe prej ku këto forca dolën fitimtar dhe Shqipëria ishte tregoj që ishte në anën e durë të historisë. E dyta është nderim për këdo që një moment të caktuar ka dhënë jetën për një kaos që është shumë e madhe se jeta individuale, që është kauza e lirisë edhe mbrojtjes së Adheut. Edhe mbien shumë mirë që në këto vareza deri janë dëshmorët, por janë dhe ata dëshmorët të tjerë, siç janë kuadrot të policisë së shtetit, që prapë kanë mbrojtur Adheun nga e keqja dhe nga keqbërësit dhe janë po këtu në këto vareza. Është nderim për secilin që në një moment të saktuar midis vetes dhe Adheut ka zgjedhur Adheun. Është një ditë e rëndësishme në kalendarin historik të qytetit tonë. Edhe në fakt, liria ka një emër. Janë këto vajza dhe djem, bi dhe bia, të qytetit tonë, por jo vetëm, që na sodhën lirin. Është gjithashtu një ditë reflektimi për gjithë ne, për të zgjedhur vendor apo qendror, për të bërë më shumë për qytetin tonë dhe për të çuar para amanetin e tyre. Amanetin e këtyre heronjve të qytetit tonë. Ta gëzojmë ditën e çlirimit. 18 shtatorin është lirimi i Gjirokastrës. Edhe neve me sa ta afroj data na duket sikur çosh presim. Sepse ka ndonë gjallë gjithë këta trima, gjithë këta dje me vajza plot. Po të falenderojmë edhe organizatorët. Kam shumë respekt për këtë parti socialiste, sepse i ndjek të gjitha datat edhe kujtimet e këtyre që kanë rënë. Shtatori është një datë historike për Gjirokastrën. Është çlirimi i Gjirokastrës nga brigadat e 8-a, 14-a, dy batalione të brigadës 19 edhe çetat territoriale e Gjirokastrës. Ne kemi ardhur sot në varezat e dëshmorëve për të përkujtuar gjakun e derdhur nga këta bija të qytetit Gjirokastrës dhe të rrethit Gjirokastrës që dhanë jetën në luleën e rinisë për këtë ditë që kemi sot. Njëkohësisht edhe dëshmorët e policisë që u përplasin me bandat agresive në dëm të ekonomisë të shtetit shqiptar. Prandaj sot jemi duke kujtuar institucionet shtetërore. Familjet e dëshmorëve kanë prur tufa me lule për t'i vënë në memorialin e dëshmorëve. Lavdi dëshmorëve të Adheut. Thank you.